nesër, nesër ne do nisim me njerë vaksinimin e mësuzve dhe të pedagogve. Do të ashtrim me shpejtësi në gjithë teritorin e vëndit, duke i kryer shkollat në ika vaksinimin në një pjesë të kushterushme. Dhe të kohë presim së shpejti në dhjithë dhjithë, një tjede sasi shpresoj edhe më të kushterushme. Po ashtu me kompanina AstraZeneca kemi transhin tjetër e 60,000 doza që do t'jenë këtu në Shqipëri. Dhe po ashtu me Pfizer kemi një 30,000 shë tjetër që t'jenë në muajin prill. Ideja është që të kemi një vaksinim intensiv për të kryer sa më shumë zinxhirin e infektimeve duke e lehtësuar pjesën sezonin turistik. Ndërkohë që jemi gati nga dita e nesërme të organizohemi së bashku me Kosovën për t'i dhënë mundësi mjekëve dhe infermierëve të spitaleve COVID, duke filluar nga Spitali COVID i Prishtinës, që të vinë dhe të vaksinohen në Kukës. I presim me shumë kënaqësi vllazërisht që nesër dhe do të rilidhemi me strukturat për katës atje me Ministrin në aktuat qëndetsis, po të bërë këtë të mundur, ka dyrish nëse dëshirojnë, po nuk pësoj të ketë munges dëshirë, pasi kjo të tishtë shumë e nësishme, që dhe në Kosovë të thyet të kjo penges e përshme e mungesës dozës parë. Dhe më tutje, shpresoj dhe besoj që dhe Kosovë të ketë dozës sajnë.